Me rastin e muajt letërsis në zënësi dhe mësuesit e kolegjit jo publik në nënshkruesi i pavarësis në Bisefa, organizuan sot një takim letrar me bashkautorët e librit të sapo dalë në qarkullim Lushnja, Toka dhe Njerëzit. Takimit i parapriu një video montaj i përgatitur nga nxënësit ku paraqiteshin personalitetet e letrave shqipe nga Lushnja. Nxënësit recituan edhe poezi, fryt i punës së veçantë që bëhet në kolegj nga mësuesit e letërsis me krijuesit e shkollës. Balt ku donë muzeqe, balt, balt dhe vetëm balt, në ara, në rrugë dhe rreth shtëpisë, që lotat ngarkuar deri lartë. Buajtë dhe qetë të heronjt e ditës, tërhishnin qerret, në rrugë në ara, pasi qetë të linin vetëm capat, qerret traga si të ashpra. Tëftuar në këtë veprimtari letrare ishin doktora e shkencave Eriselda Sefa, e cila është edhe oponente e drejtimit shkencor të librit, si dhe autorë të kësaj vepre të veçantë studimore Andra Aliko e doktor Niko Ferro. Studimi është një informacion më tepër rreth qendrave të sotme të banimit dhe u shërben lexuesve për njohjen e vendlindjes të njerëzve dhe të vlerave të Trevëson. Libri është me interes për të qenë pjesë e bibliotekave tona sepse përmban kërkime historike, arkeologjike, etnografike e kulturore. Takimi u organizua në formën e një bashkëbisedi sedimi miqësor autor lexues ku nxënësit dhe mësuesit patën rastin të bëjnë pyetje autorëve mbi eksperiencën e tyre gjatë hulumtimeve arkivore për grumbullimin e materialit lëndor. Sipas të dhënave që keni, mund të na tregoni si u arrit baza materiale dhe profesionistë? Tëftuarit ju përgjigjin pyetjeve kureshtare të nxënësve duke hedhur dritë mbi përpjekjet dhe mundin që kërkon botimi i një libri, si dhe përvojën e tyre në realizimin e botimeve të mëparshme. Në universitet kam arritur të bëj për Kongresin Kombëtar të Lushnjës vetëm një leksion të dhëm për cipta, si thuaj që ishte një ngjarje e thjeshtë për t'u kaluar, ndërkohë që ishte një nga tre ngjarjet më të rëndësishme që ka kombi shqiptar pavarësinë, Kongresin Kombëtar të Lushnjës dhe lidhjen shqiptare të Prizrenit. Dhe kjo gjë gjithmonë më vësillë të ndërmend që pse Lushnja duhet tjetë kaq e aneksuar, dhe gjatë diskutimeve që bënim me njëri tjetrin, vendosëm që vërtet duhet që ne, si që ta dhe profesor Andrea, kemi një detyrim që t'i lëm diçka të shkruar Lushnjës dhe Lushnjarët. Midis eses me tre ose me pesë paragrafë, se më zanë si këtim këto, dhe publicistikës letrare, publicistika letrare është më komunikuse. Ku kam bërë studimin në qendrën e studimeve albanologjike, bashkë me kuqen ka bërë dhe letare, a dy më të rikëtë vëmendjen, si ka mundësi që zonë e Lushnjës, gjetjet arkeologjike janë shumë të pakta, burimet historike shumë të pakta, kërkimet të toponimisë shumë të pakta, po është e qëllimshme, apo nuk janë bërë, apo nuk kanë libra. Dhe kjo ka qenë një nga ato shtysat kryesore duke biseduar me bashkëautorët që të sjellim ne një punim të veçantë. Ku ka më mirë dhe më bukur se sa ky promovim të bëhet pikërisht në këtë shkollë? Sepse dhe vetë emri i shkollës është nënshkruesi i pavarësisë në Bisefa, që do të thotë që ne jemi pjesë e historisë së Lushnjës, të këtij libri që ju po promovoni sot. Atëherë, ky muaj vazhdon të jetë i mbushur me shumë aktivitete në shkollën tonë, sepse është jo e patë edhe poshtë që është tetori i librit, dhe ky është ndër i tretë aktivitet që ne po përgatisim. U bëjmë të ditur shikuesve tanë dhe gjithë të interesuarve se të plot materialin e kësaj veprimtarie letrare do të transmetojmë në programacionet e radio-televizionit 4+ gjatë ditëve në vijim.